Ndërkohë që Ministria e Shëndetësisë apelon qytetarët që të ruajnë distancën fizike, një nga institucionet më me shumë probleme në këtë situatë janë spitalet. Në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, përpara hyrjeve të disa shërbimeve, pacientët që presin në radhë, pa radhë dhe pa distancë janë të shumtë. Këtë të mërkur mësohet se 3 raste janë konfirmuar në qendrën e konsultave, por pavarësisht rrezikut, grumbullimet nuk mungojnë dhe distancimi fizik nuk respektohet. Burimet raportojnë edhe për një rast pozitiv në shërbimin e gastrohepatologjisë, ku mësohet se është një infermiere e infektuar. Dyerve të këtij institucioni qytetarët presin prej mëngjesit, disa me maska e disa pa maska, por të gjithë të dyndur sa më pranë hyrjes. E për te ndërgjegjësimit të tyre, askush nuk është aty për t'i shpërndar. Këtë të mërkur, Ministria e Shëndetësisë njoftoi për 50 raste të reja, ndërsa u raportua edhe për viktimën e 38. Gjatë 24 orëve të fundit, në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, janë testuar 333 qytetarë të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 50 raste pozitive. Një rritje të ndjeshme ka pësuar edhe numri i të shtruarve në spitalin infektiv. Aktualisht në shërbimin infektiv janë 53 pacientë të shtruar, 9 prej tyre janë në terapi intensive dhe 3 janë të intubuar. Qendra spitalore universitare Nën Tereza është kthyer në një vatër të rrezikshme të përhapjes së koronavirusit, ndërsa shërbimet e prekura që prej përhapjes së pandemisë janë neurokirurgjia, hematologjia, spitali francez, kirurgjia, urgjenca qendrore dhe së fundmi qendra e konsultave dhe gastrohepatologjia.